Sa i takon rekomandimeve prioritare të Këshillit të Ministrave, SPAK ka zbatuar me efektivitet këto rekomandime dhe më konkretisht. Po paraqes parajush një përmbledhje të zbatimit të rekomandimeve për luftën kundër, fillimisht për luftën kundër korrupsionit. Në kuadër të rekomandimit numër 1 është rritur ndjeshëm numri dhe cilësia e hetimeve për korrupsion me 33 zyrtarë të lartë të proceduar dhe 19 çështje të dërguara në gjykatë, si dhe një rritje prej 8% të çështjeve nën hetim. Në zbatim të rekomandimeve numër 2 dhe 3, SPAK ka intensifikuar përdorimin e teknikave proaktive të hetimit dhe ka rritur hetimet që nisin kryesisht me 65 procedime të tilla dhe 10 skuadra të përbashkëta hetimore të reja me partnerë ndërkombëtar. Sa takon rekomandime numër 4 dhe 5 janë përmbushur përmes forcimit të hetimeve financiare dhe rritjes së sekuestrimeve, konfiskimeve në vlerën 65.5 milionë euro. Ndërsa rekomandimi numër 6 është zbatuar përmes trajnimeve të specializuara mbi hetimet financiare dhe teknologjike në bashkëpunim me partnerë ndërkombëtar si Eurojust, Europol, Interpol, DEA, FBI, NCA e tjerë. Sa takon rekomandimet të Këshillit të Ministrave në luftën kundër krimit të organizuar, në zbatim të rekomandimit numër 1, krahasuar me vitin 2023, numri i çështjeve nën hetim për veprën penale të trafikimit të narkotikëve në kuadrin e grupit të strukturuar kriminal është rritur në masën 3.3%. Rekomandimi numër 2 për çështjet e terrorizmit është zbatuar me nisjen e 2 procedimeve dhe dërgimin në gjykim të një çështje për financim të terrorizmit. Sa i takon rekomandimit numër 3 është realizuar përmes intensifikimit të hetimeve për pastrimin e parave, ndërsa rekomandimi numër 4 ka sjellë rritjen e bashkëpunimit me Manival dhe Eurojust për hetimet financiare. Në zbatim të rekomandimit numër 5 janë përdorur teknika të posaçme të hetimit në 163 procedime penale me 3096 pajisje të interceptuara për vitin 2024, janë ekzekutuar 2046 vendime gjykate, e cila shënon një rritje në masën rreth 22.6%. Sa i takon rekomandimi numër 6 është përmbushur me forcimin e bashkëpunimit ndërinstitucional dhe 300 kallëzime penale të trajtuara nga prokuroria e posaçme. Është reflektuar në rritjen e bashkëpunimit ndërkombëtar me 163 kërkesa për ndihmë juridike të dërguara jashtë vendit dhe 70 kërkesa për ndihmë juridike të transmetuara nga autoritetet huaja dhe të trajtuara nga prokuroria e posaçme, si dhe në shkrimet të marrëveshjeve me Mbretërinë e Bashkuar, Spanjën dhe Malin e Zi. Rekomandimi numër 8 është zbatuar përmes trajnimeve për hetimet pasurore dhe ekspertizën kriminalistike, kurse sa i takon rekomandimit numër 9 përmes fillimit të modernizimit të sistemit statistikor për monitorimin e sekuestrimeve dhe konfiskimeve të pasurive kriminale. Lejoni të paraqes shumë shkurt në parajush dhe volumin e punës në hetim dhe gjykim për vitin 2024. E gjithë trupa e SPAK ka përballuar në mënyrë të përmbledhur këtë volum pune të shprehur në shifra. Gjatë vitit 2024 janë hetuar gjithsej 854 procedime penale, nga cilët 526 të mbartura nga viti 2023 dhe 328 të regjistruara në vitin 2024. Krahasuar me një vit më parë, vjet re një rritje me rreth 9.7% e procedime penale të reja të regjistruara dhe një rritje me rreth 13% në hetimet e përfunduara. Në fushën e korrupsionit, gjatë vitit 2024 janë proceduar 33 zyrtarë të lartë, prej të cilëve 19 të dërguar në gjykim dhe 10 të dënuar me vendim të formës së prerë. Edhe lufta kundër krimit të organizuar ka shënuar rritje në krahasim me vitin e mëparshëm, konkretisht me rreth 19% për çështjet e regjistruara dhe me rreth 35% për hetimet përfunduara. Sa i përket terrorizmit, gjatë vitit 2024 u regjistruan 9 çështje të reja, nga të cilat vetëm një u dërguar në gjykatë për financim të terrorizmit, ndërsa pjesa tjetër mbeten ende në hetim paraprak. Tregues pozitiv paraqet dhe numri procedime për veprën penale të pastrimit të produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale, dhe kjo krahasuar me vitin 2023 vjet re një rritje me rreth 34%, ndërsa në raport me vitin 2021 këto procedime penale janë trefishuar.